Ministria e Brendshme ka bërë thirrje që drejtuesit e makinave të jenë të kujdesshëm gjatë kësaj periudhe të rreshjeve dhe mbetjeve të borës. Po ashtu bëhet thirrje për respektimin e sinjalistikës në rrugë dhe posedimin e pajisjeve dimrore. Gjatë 4 ditëve të kaluar në Shkup, kanë ndodhur gjithsej 40 aksidente trafiku, prej të cilave 4 aksidente kanë rezultuar me lëndime të rënda trupore. 18 prej tyre me lëndime të lehta trupore, ndërsa 18 tjera janë vetëm me dëme materiale. 40 aksidente kanë ndodhur në 4 ditët e para të vitit të ri në rajonin e Shkupit, që fatmirësisht kanë kaluar pa viktima, por vetëm me të lënduar. Sipas bilancit të bërë nga Ministria e Brendshme, gjatë ditës së djeshme kanë ndodhur më shumë aksidente si pasojë e rreshjeve të borës. Komunikacioni i vështirësuar po zhvillohet në zonat malore, nga lidhja Automoto e Maqedonisë bëhet e ditur për zhbllokimin e akseve malore Strash, Mavrov dhe Presek dhe heqjen e ndalesave për automjetet e rënda transportuese. Prej orës 7:30 janë larguar ndalesat për të gjitha automjetet e rënda, të cilat kishin vlerë për rrugët më të larta malore. Varësisht prej kushteve kohore, gjatë ditës apo natës mund të rikthehen këto ndalesa nëse eventualisht ka të rreshura të borës. Pas rreshjeve të djeshme, komunikacioni në për rrugët e Shkupit po vazhdon në kushte normale. Kryetari i Shkupit deklaroi se qyteti i Shkupit posedon logjistikën e nevojshme që të ballafaqohet me të rreshurat e borës dhe paralajmëroi se nëse ka nevojë do të ndihmohet edhe komunave në pastrimin e rrugëve kryesore. Qyteti i Shkupit është i përgatitur edhe me njerëz, edhe me krip dhe makineri që posedon për të ballafaquar me situatën me rreshjet. Kuptohet aty ku mund do të ndihmojnë edhe komunat e tjera. Nga qyteti i Shkupit informuar se janë hedhur 280 ton krip në bulevardet dhe rrugët kryesore, por apelojnë që pronarët e objekteve në përputhje me ligjin të pastrojnë trotuaret nga bora.